Një 52 vjeçar është kapur në flagrancë nga policia e Durrësit me 31 kallëpe lënd plasëse, me pesh 15 kg gjësej. Patri Xhedikut nga Tirana ju gjetën edhe kapsolla elektrike detonatore. Operacioni u ndërmor nga sektori për trafiket dhe narkotikët në drejtorinë e policisë Durrës pas informacioneve të marra në rrugë operative. Lënda eksplozive, dyshuar C4, ishte në një çantë të ndarë në 31 kallëpe. Gjithashtu kapsolla, sipas informacioneve të policisë, ishin të montuara me fitil zjarr për cilës, në formë artizanale. Arrestimi 52 vjeçarit Fatri Xhediku me banim në Allias të Tiranës u bë pranë stacionit të trenit në Durrës. Nga të dhënat e policisë së Durrësit dyshohet që kishte rolin e transportuesit për llogaritë një grupi kriminal, tashmë të identifikuar, që merret me trafikim të lëndëve eksplozive, për të cilin hetimet janë në vijim. Fatri Xhediku akuzohet për trafikim të armëve dhe municioneve plasëse.